para zemani udhëton ditën e sotme me makinën e saj medikë me një person shumë të rëndësishëm në jetën e saj dhe ai, për çudi e të gjithve, e bezdis gjatë gjithë kohës duke e ngacmuar me fjalë të ndryshme. Të thoni ju cili është ai personazh i cili... Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bora Zemanin e ngacmon në orët e vona të natës në makinë duke u dhëtuar të dy së bashku. Ja cili është ai, pa dyshim personi më i shtrenjtë që Bora Zemani mund të ketë në jetën e saj. Bëhet fjalë për djalin e saj Arborin dhe që si gjithmonë i arrin të rikthej buzëqeshjen moderatores së njohur Bora Zemani. Edhe pse këto ditë kanë qenë shumë të vështira për prezantuesen, duket se Arbori ka qenë një mbështetje goxha e madhe për maman e tij, duke qenë edhe për faktin se është i vogël dhe ende nuk arrin të kuptojë se në çfarë situate ndodhet mamaja e tij. Bora ka pasur një mbështetje goxha të madhe përveç djalit, por edhe shumë fansa të tjerë të cilët i kanë qëndruar pranë në ditët e saj më të vështira.